perëndime t'i nxjoj njëra tjetrës. Laguna e Patokut është vendi ku Frani bën sport dhe meditim në të njëjtën kohë. Që shëtojnë këti loj përshkime? Bilanci, me palo bilanci, që ujtë, është italisht, nëse palo me thënë, bilanci. Palo bilanci. Palo bilanci. Palo bilanci. Është koha për aksion. Godet me një... Da, Frami, Frami, të shush, Fran. Një skuadrile. Vesh pak, vesh pak. A mas të, Fran. A, ketë problem. Shka problem. Ja, ketë problem. Pa e të letë binën. Qa tjetë shkujt, të të morën, pa të qasë. Pra e në dizit. Qfar për shimë ta, Fran? Qefull, pra. Kjo është qefull. Qefull i vogël. A është i shëshëm? Shumë i mija. Shumë i mija. Qyshë për gadit? E pa, pashtrohet i shkushet, me vaj. Jo në zgodar, kjo është akti vogël. Ma që ti heqë vësorët, kjo dhe në t'i kanë, me bajtë në zërë, edhe është krejti mirë, krejti shishëm. Nuk ke nevoj, ja ha komplet si shashtë. Në duke të pare thjeshtë, por kjo metod po jep rezultat. Pak para takimit tonë, Frani pati një gjuajtje me fatë. Si e në zonë e këtë peshë? Me atë karishin e vogë një lojë që të zura të bezdi. E hedha këtu, në vetën, grej, hedha në grej. Aja është, nuk është e nëjë teknikë shumë e madhe, po... Cili është maj madhe që e këtë zonë? A këtë zonë atë madhe se këtë? A, përta një kile 200 gram. E kjo sa më në tjetë? Kjo më gjenë 600 gram. 600 gram. Cili është peshë, sa lojët peshëve jetojnë këtu në Laguna? Levreku, koqa, barboni, të gjitha është të si përmenoni, kam zonë edhe vetë. E cëllat për qa masë? A, me një është levreku. Levreku, pas të itin kjo. Levreku, është e... O, levreku, koqa, me mirë, levreku, pas të i bjenë cumbra. Kjo është i tretë? Pa, i tretë. Pa, tungë i ka shumë shishëm përshëm. E ka, jeshe, unë ishtë shishëm e të mija. A ka dhe në gjalla këto? Njalla, që s'ka më njalla? Më zonë njallin 400 gram, 500 gram, që unë me këtë loj. Ta kuptojmë pak se si funksionon kjo sistem. Ata shufrat janë metalike, janë qiligu. Për ullen e nuk thyhen. Për në bashkë është këpër me ndetë. Rjeta është nejlon ose me thonë ose filispojnë, kjo është nejlon faktikisht. Kjo është s'ka... Kjo është kërë përgurit, do hithër sa më letë që mos të bëjë shumë zhurë, se higa i. A dhe... A funksionon edhe në liqaj kjo teknikë? Ja, vetëm për që liqeni, është e i vogël për liqen kjo. Kjo vetëm për tila vendi, shumë. Kështë duket një pasdite e Fran Brusit, i cili me profesion është ndërtimtarë.